Qartë, Julian, nga një ngjarje pa precedent, në fakt në Tiranë do të zhvendosemi në veri. Faleminderit Julian, ndërsa në këto momente do të përshëndes kolegun Ideal Gola që e kam lidhje të drejtë për drejtë pikërisht me ngjarjet që po zhvillohen në Kosovë në mesin e tensioneve të reja në veriun e Kosovës, teksa qeveria bëhet gati të hap urën mbi lumin i Iber dhe pas vendimit për mbylljen e pikave postare, Ministria e Brendshme bën edhe një lëshim të vogël në drejtim të qytetarëve serb, ajo ka njoftuar zgjatjet e afatit për konvertimin e patentave të lëshuara nga strukturat ilegale serbe në ato të Republikës së Kosovës nga dita e sotme të gjithë ata që nuk do ta kishin konvertuar patentën do të përballeshin me gjoba, por afati është zgjatur deri në datën 23 gusht. Ministri i Brendshëm Xhelet Zveça tha se vendimi ishte marrë pas shumë kërkesave për zgjatjen e afatit të konvertimit. Dhe pikërisht për këtë do të flasim me gazetarin Ideal Gola. Ideal, përshëndes edhe një herë. Si pritet të ndikojë ky vendim për zgjatje të afatit dhe sa aplikime ka pasur deri në këtë moment që flasim? Duke qenë se Ministria e Punëve të Brendshme, vetë Ministri Sveçla, deklaroi se ka pasur kërkesa që ky afat të zgjatet, pasi në gjitha aplikimet që kanë ndodhur në këto tre muaj nuk janë të mjaftueshëm dhe ende ka në qarkullim patente ilegal të strukturave paralele serbe, aty ku ndër të tjera edhe emërtimet e qyteteve të Kosovës janë në gjuhën serbe, por gjëja edhe pjesë të Serbisë. Pritshmëritë janë që të ndikoj pikërisht pozitivisht dhe të rritet numri i serbëve që do të marrin patent shofer të Republikës së Kosovës. Deri me tani, pas 3 muajsh, ka rreth 5800 aplikime për të marrë patent shoferet të Kosovës, ku numri më i madh rreth ose mbi 5100 është vetëm në 4 komunat veriore, me Leposavicin që ka mbi 1700 kërkesa, pas e është Mitrovica e Veriut me 1400, pasohet nga Zveçani mbi 1000 dhe Zobin Potoku rreth 900, pastaj sigurisht në radhë në vendin e 5 është një komune vogël me shumicë serbe afër kryeqytetit Prishtinës që është Gračanica me 200 kërkesa, ndërsa pjesa tjetër është shpërndarë në komunet e tjera ku disa fshatra banohen me shumicë serbe. Ideal, çfarë ndodh pas afatit të ri? Pra pas afatit të përdorimit kur këto patenta të shoferëve do të konsiderohen ideale, do të konsiderohen ndjes ilegale nëse nuk janë konvertuar. Atëherë, legjislacioni kosovar e pamundson që regjistrimi i automjeteve të bëhet pa ndonjë dokument të njohur nga autoritetet e Kosovës. Rrjedhimisht, ky proces mund të themi se është vazhdimsi e atij të konvertimit të targave, megjithatë atëherë autoritetet e Kosovës pa të bërë lëshime dhe konvertimi pati ndodhur edhe me këto patent të shofer ilegal, ndërsa tani e tutje, regjistrimi automjeteve me targa të Republikës së Kosovës nuk mund të bëhet pa një patent shofer që njihet nga autoritetet e Kosovës dhe rrjedhimisht këto aktualisht që i kanë serbe të lëshuar nga strukturat paralele serbe nuk i nje Kosova, gjë që e bën të pamundshëm regjistrimin e automjeteve për këta persona që mbajnë të njëjtën. Normalisht ka gjoba, por nëse ata hasen në trafik, policia ka të drejtë t'ua konfiskoj edhe mjetet, nuk kanë mundësi që të lëvizin me mjetet e tyre brenda territorit të Republikës së Kosovës. Kjo është paka shumë çfarë mund të ndodhë me personat të cilët mund të hasen e potencialisht nëse janë duke mbajtur ende patent shofer ilegal të Republikës ose të strukturave serbe. E qartë, por a ka potencial që një çështje të tillë të gjeneroj edhe tensionet më teshme si ato që kemi parë më herët me targat, apo si proces po vion i qetë? Nuk ka parimime se mund të ndodhë një gjë e tillë, me vetë faktin se serbet po i përgjigjen pozitivisht kësaj ftese dhe duke qenë se numri dukshëm, pra si që potencua me lartë është nga 4 komunat veriore, atëherë i bie që të ketë një, le të themi, një reagim pozitiv në kuptimin pasi vetëm tensionet të mund të ishin shfaqur duke amenësuar kështu nëse policia do të ua konfiskon të mjetet atyre dhe mund të lindë ndonjë pak knajtësi, po për faktin se ka, le të themi, një mundësi
dhe tashmë edhe për ata persona që nuk e kanë bërë edhe këto dy javë ta shfrytëzojnë, mendoj që numri më i madh mund të themi se janë përgjigjur ftesës për konvertim të patentë shoferëve dhe nuk ka ndoshta potenciale për të shkaktuar tensione të reja siç kemi parë atëherë me targat kur pati pas edhe barrikada në pjesën veriore të Kosovës. Në qartë, duhet të ndalem edhe tek një çështje tjetër ideal në këtë bisedë që po zhvillojmë bashkë, ajo e rikthimit në adet të trupit të Faton Hajrizit. U deshën disa javë para se Serbia lejonte diçka të tillë duke nxjerrë justifikime e kushte nga më të ndryshmet. Çfarë ndodh tani? A do të ketë ekzaminime për të përcaktuar shkaqet e vdekjes dhe sa e vështirë do të jetë sipas ekspertëve, duke qenë se ka kaluar kohë që nga vrasja e tij? Po, është vërtet me njerë pas mbërritjes e trupit të pajetë, Faton Hajrizit, a i tashme trupi pajetë gjendet në Institutin e Mjekësisë Ligjore, para ditën e së premtes, familjarët, nëna sakt e Fatonit ka shkuar pranë institutit, është paraqitur ku është ftuar për të identifikuar dhe e njëjta ka identifikuar që do të të shë, ka konfirmuar se trupi i përket Fatonit të birit të saj, pavarësisht se edhe rezultatet përmes shenjave të gishtrimi, por edhe strishos se gojës së nënës kishin konfirmuar që tashmë identiteti i trupit është ai Faton Hajrizit. Sigurisht gjatë ditës së sotme është paralajmëruar se do të bëhet edhe autopsia, si dhe ekzaminimet e tjera shtesë për të pikrisht për të përcaktuar rrethanat dhe kohën e vdekjes së Faton Hajrizit. Tashmë edhe prokuria është vënë në lëvizje, prokuria e Mitrovicës, e cila ka në kompetencë pasi edhe burgu nga ku ishte arratisur Fatoni është në kompetencën e prokurisë Mitrovicës, pra burgut të Smrekunicës. Do të mbetet për të parë, familjarët por edhe avokati nuk janë deklaruar gjatë ditës së sotme, mirë po në orët e para kur kanë mbërritur trupi në pikalimin kufitar të Mërdarës është paralajmëruar se gjithë procesi mund të marrë 2 ose 3 ditë pune, që do të deri nga marta, pastaj do të kemi edhe ndoshta një komunikim zyrtar edhe të institucioneve të Republikës së Kosovës dhe ndoshta mund të ndryqohet diçka më shumë rreth rastit të Faton Hajrizit. Ideal, shumë faleminderit për detajet që përcolla.